Tregohet se pllaka e apokalipsit u gjet. Mund t'jetë e vërtet? Pse të gjitha besimet fetare flasin për fundin e kohërave? Ose më mirë, a është gjetur diçka reale, faktike, diçka që të vërtetoj, që thot nga ky moment është shkruar kjo dhe nga ky moment fillon fundi i kohërave. Shiko, ajo që do t'ju tregoj tani shkon tej logjikës, megjithatë unë do dëshiroja që edhe një komentim tuaj dhe ju që jeni këtu rastësisht do t'ju lutesha t'i bëni like faqes qofse mundeni dhe faleminderit që jemi për bashkë. Në vitin 2024 në Gjeorgji u gjet një plak guri që është bërë një përpunim krejt misterios, një përpunim që për ne është shumë absurd. Por ajo që është akoma më e çuditshme është një gjuhë të panjohur. Asnjëherë nuk është gjetur një gjuhë e tillë. Bile, do t'ju them, në këtë shkrim, pra në incizimet që janë bërë te ky gur, 39 nga 60 shkronjat e shkruara në të nuk ngjasojnë mes njëra tjetrës. Pra ne në alfabetet që kemi në të gjithë botën, ato që shkruajmë, pra nëse e keni vënë re, ne përsërisim n, përsërisim an, përsërisim bën. Okay? Nuk ka një gjuhë në këtë planet që nuk përsërit një gërm. Dhe është krejt e çuditshme që në këtë gur të skalitur janë në 60 shkronja, 39 nuk ngjasojnë mes njëra tjetrës. Dhe është për studiuesit po të shmend studiuesit dhe është komplet absurde. Tani, pse mendohet që është pllaka e apokalipsit? Sepse në të është shkruar një datë. Por përpara se t'ju them datën, kjo pllakë, pra incizimi i kësaj pllake, mund të jetë bërë rreth vitit 600-650 para erës sonë. Pra pllaka është incizuar ose është skalitur rreth vitit 600-650 para erës sonë. Dhe nuk është vetëm ky problemi. Problemi është që mënyra se si është incizuar brenda ka një formë shumë të çuditshme. Pra nuk është një sikur ta bësh me gërvishtje të një skarpelli apo ku ta di unë. Ose është balt për shembull, edhe nga balta ti e ke bërë me një dru. Jo, por është në formë piramide, si mund t'ja them, me kënd. Pra nga si për poshtë, pra kanali. Dhe është në mënyrë eksakte, parafërsisht kanë kaluar vite dhe kjo tani nuk mund të kuptohet, por e kanë kuptuar studiuesit. Tani, data, çfarë është kjo datë e famshme që studiuesit po i çmend? Data është 2029. E dëgjuat mirë. Data është 2029 dhe shumë studiues autonom tani që kanë parë dhe mendojnë, sepse nuk e kanë egzaminuar, nuk e kanë nxjerrë akoma publike këtë, por e gjeni, në Gjeorgji është gjetur vit 2024, dhe këta tani studiuesit autonom mendojnë që është pllaka e apokalipsit. Pse? Sepse, sipas studimeve, gjëja e parë që duhet të dini në të gjitha librat fetar, shkruhet për apokalipsin në forma të ndryshme, por shkruhet për fundin e kohërave, jo për apokalipsin, por për fundin e kohërave. Dhe nuk dihet se kur do filloj. Kjo është e vetmja pllak që thot viti 2029, pra është fillimi, kujdes, fillimi i tribolacionit, si i thonë në italisht. Okay? Pse mendohet kështu? Sepse, si që thash, në të gjitha besimet, mendohet për fundin e kohërave që do t'ishte viti 2000, ose pas viti 2000. Mirë po, gjërat kanë ndryshuar shumë, nuk diskutohet, shumë probleme kanë ndodhur kohët e fundit, por viti 2029 mund t'jetë dhe i vërtet. Dhe unë do them diçka që nuk i ka shkuar ndërmend askujt nga këta që flet deri tani. Nuk është se unë jam kush e di se si. Dëgjojeni këtë që do t'ju them dhe pastaj vendosni ju. E mbani mend që kemi folur për Apofisin, për asteroidin Apofisi? Asteroidi Apofisi 99924, pra kjo është sigla e tij që në fund fare bën 6, okay?
ky lloj apokalipsi që do të ndodhi, për mendimin tim, do ndodh pikërisht në vitin 2029. Jo se do mbaroj njerëzimi, do prishet bota apo këtë diun. Jo. Por do shënoj fillimin e një bote tjetër. Pse? Do t'ja u them pse përse. E kam përmendur dhe njerë këtë, por do t'ja u them tani. Sepse sa herë që kalon një asteroid, ose ka një eklips, ose ka një eveniment natyror që është jashtë orbite, krijon edhe influencon mendjen njerëzore, jo vetëm mendjen njerëzore, por edhe planetin Tokë. Sepse janë të gjitha frekuenca dhe një frekuencë kaq e madhe, sepse është, si mund t'ja them unë, nëse ju jeni të ekspozuar në erë, jeni në autostradë dhe fillon një erë e madhe, ajo erë do kaloj afër jush, do ju tundi. E njëjta gjë nëse ndodh me një avion me një makinë. Në këtë rast është planeti Tokë me një asteroid. Pra, apofisi që do kaloj pikërisht në vitin 2029. Pra, për mendimin tim, i referohet në qoftë se mund të themi diçka që për t'i referuar asaj date, i referohet vetëm apokalipsit. Pra, apokalipsit general. Tani, mund t'jetë edhe një koincidencë që apofisi vjen pikërisht në atë moment, pra në vitin 2029. Por, pak rëndësi ka, e rëndësishme është që aty në vitet 600 apo 650 para erës sonë, shkruaj një datë, që është kjo, pra viti 2029. Sepse nuk mendohet që t'jetë një numër kështu, kot, t'jetë shënuar një numër kot, t'jetë shënuar 2029. Jo, por është një numër i shkruar eksaktësisht 2029. Pra nuk është një datë që mund thuash, e tjetra është që atëre nuk përdoreshin datat si përdoren sot. Të paktën gjërësisht, ndoshta këtë nuk e dim, por sidoqoftë, në vitet 600 para erës sonë, as që nuk kishte të bënte fare as latinishtja si e dinim ne, si e dim dhe ne, pak të kështu në ashtë mësuar, dhe në ashtë thënë që në atë kohë me fjalë ishin rreth 10 gjuhë të ndryshme, ku mes tyre ishte edhe ilirishtja, që është e vërteta. Dhe shumë prej këtyre gjuhëve janë zhdukur. Bile, me që se më kujtohet tani, unë diku kam me mira fajle, tani më kujtohet që kam një fajl tek gjuhët e zhdukura, ku në mes gjuhëve të zhdukura gjendet dhe gjuha ilirishte. Tani më kujtohet, do ta bëjmë një video të tillë. Megjithatë, po thoshja, para viteve 0 ekzistonin disa gjuhë, pra rreth 10 gjuhë, dhe shumë prej tyre janë zhdukur, siç u thash dhe ilirishtja. Megjithatë, kjo gjuhë e incizuar aty në këtë plak guri është e panjohur. Nuk e njeh njeri fare, as nuk e kanë iden fare. Tani, në qoftë se ekzistonte një gjuhë e tillë, si ka mundësi që nga ka ardhur? Sepse është këtu në planet, dikush mund të thotë për shembull mund të ketë ardhur nga një tjetër botë, edhe e ka shkruar aty, po pse vetëm atë do linte? Ndoshta ka dhe gjëra të tjera që ne nuk i kemi gjetur. Megjithatë, ky objekt është marrë në ekzaminim tani nga studiues nga mbar bota dhe duan të kuptojnë se çfarë do të thotë ajo datë dhe ato shkrimet që janë aty. Simbolet, siç thash, janë 60, por 39 prej tyre janë të panjohura, me fjalë, i gjithë shkrimi është i panjohur, por të papërsëritshme. Pra 39 shkronja ose gërma ose forma, si mund t'i quheni, nuk janë të përsëritshme dhe nuk janë shenja të bëra kot më kot, pra në mënyrë kazuale. Jo, por janë precize. Tani, ajo që na intereson më shumë është ajo data. Pra një datë e shkruar me një vit të caktuar, 2029. Si që thash në ato kohë, nuk përdoreshin muajt si sot dhe nuk shkrueshin si sot, bile para vitit 0 shkrueshin me se fillua romakët pastaj, nga viti 30, dhe shkrueshin në forma romake, me X, me një, po jo një kështu, po një V. Kështu që këto shkronja nuk ekzistonin
Me fjalë, në botën tonë janë shfaqur shumë më vonë. Kush e bëri? Kush e shkruajti? E di që tani do fillojnë arkeologët do thonë, s'është gjë, hajde, edhe marrin të gjithë, pastaj fillojnë sepse duhet ulin tonet. Por keni me miliona gjëra që gjenden aty jashtë, që askush nuk di t'jap shpjegim, në fund thonë pastaj nxjerrin një pretekst që mos të bëhet buj. Si për shembull ai arkivoli i gjetur me atë trupin që ju thash para disa kohësh, 800 milion vjeçar. E di që ndonjëri ju thot, kush e di, po sidoqoftë janë gjetur edhe objekte 200 milion vjeçare etj. Objekte. Megjithatë, ju çfarë mendimi mund të keni për këtë gjë? A ka filluar me të vërtet apokalipsi? A mund të fillojë në vitin 2029? Në fjalë me anë të apofisit që po vjen, të atij asteroidit, pra ajo vorbulla dhe të gjithë lëvizja që do bëhet në atë kohë mund të influencojnë mendjen e njerëzit dhe të botës. Le të presim. Pres komentet tuaja ju ndërkohë. Hajde, natën e mirë, ju përqafoj.